bëjmë është e verifikuar, është e provuar, pra është një gjë që është ka dhënë rezultate dhe po bëjmë një investim i cili është i sigurt. Si më thënë, po investojmë sot një vetëm një fond, po edhe një në aspektin intelektual, profesional dhe të punësimit. Do të kemi një grup shumë të madh, do jetë një aleancë e madhe, e cila është edhe sot që flasim me shoqata, me NGO, me grupime të ndryshme, ka dhe kompani të cilat merren me sigurinë e tjerë, cilat ne i thrasim shpesh me mjetet e tyre e tjerë, po do të përfshihen gjithë ekspertë rrugor, sepse do një armatë të madhe kjo që ne të trajnojmë njëra ata mësues që tham, ti bëjmë ata të jenë vërtet zëri i duhur dhe dija e duhur për fëmijën, se një dije e gabuar në një sfungjer i cili që i vogël të kërkon të marrë, mund të nxjerrë gabim, informacione që i ngulitën gabim, që do merremi shumë me këtë pjesë. Që nga edukata, po mos harojmë që ne jemi qytetar bashkimit evropian, në një farë mënyrë në gjithë lëvizjet, këto janë dhe detyrime. Pra është apo së shumë, ju siguroj që është e provuar dhe e parë dhe e peshuar mirë që duhet patjetër. Ne kemi një deficit që vjen nga koha, nga vite përpara, cili okay, nuk po e vëmë emrin sot. Kemi analfabetizëm, kemi probleme të mëdha me marrjen e 8 vjeçares dhe shkollave të mesme më përpara. Pra nuk është çështje vetëm si janë marrë patentat. Ktu nuk merret vetë se si është marrë 8 vjeçaria. Në shumë raste, në shumë zona. Kështu që do duhet për të... Pra ka njerëz që janë analfabet dhe vinë për të bëjnë test. Po, natyrisht, dhe kështu që kjo histori, pra kjo gjë, kjo ndërhyrje që në gjenez, që të vegjel e tjerë, do krijoj një, do të krijoj një, si më thënë, një brumë krejt tjetër, i cili do vi shumë i përgatitur. Kjo do jetë edhe një antikorupcion, pse jo, nesër dej,